Pyet kjo motra thot, kam prit me lind këtë fëmi, domethonë s'ka pas fëmi 16 vjet. Tash qenka shtatzan, elhamdulillah. A kam gjynah, thot, mos m'u fal, qysh falmi normal, po e ka vazhdu në pyetjen tjetër me u fal në karrik. Oj motër, veç ruje fëmin. Qysh të mundesh falu. Ruje evladin. E lus Allahun azze ve xhel, Zotin e Arshit të Madh, që të ta ruaj fëmin, të ruaj edhe ty, ta lindësh të plotë, fizikisht, psiqikisht, të shpëtojë fëmija, të shpëtosh edhe ti, të gëzojë Allahu xheleshanuhu edhe me fëmijë tjerë mas këtij. T'ju jep lumturi, begati, mirëkuptim, dashuni edhe rahmet mes teje dhe bashkëshortit tënd. T'jau bëjë evlad të hallallit, të jenë shërbëtorë të dinit e të vatanit, të jenë dijetarë dhe trima. Edhe të jeni të kënaqur ju me ta në këtë botë, deri në botën tjetër po të jetë edhe Allahu i kënaqur me ta. Allahu azze ve xhel ju bekoftë dhe ju rujt evlad juve dhe të gjithëve atyre që po e përcjellin këtë video. Allahumma amin.